Dikur shkodrën e pak zonin ndryshe si qyteti që brënda ti në pak metra mbante kafe në male, kishën e male dhe arën e male. E si për ironi të fatit, ky qytet ka ditur në vite të vlerësoj atë çfar ishte e veçantë. Një prej tyre dhe godina pas krave të mi, e ndërtuar në fillim shekullin e 20 nga arkitekti i famshëm Kolit Romeno, ai që vuri edhe vulën e ndërtimeve të veçanta, jo vetëm në Shkodër, por dhe në Shqipëri. Kafja Malle, një prej objekteve simbol të Shkodrës, në pak kohë do të kthehen e një prej vend takimeve të elitës, jo vetëm shkodrane, por edhe asaj shqiptare. Në shkodrën e tij, Kolit Romeno, artisti shumë dimensional, la gjumë të pashlyeshme që edhe sot lartësohen krenarisht në qytetin e artit dhe kulturës. Kafja e Madhe ishte një prej këtyre objekteve ku të gjithë vizitorët që preknin Shkodrën atyre viteve gjendeshin përballë një godinë luksi për kohën, ku përfshihej argëtimi, teatri, muzika dhe ballot elegante të kohës. Kafja e Madhe ishte edhe vend lajmesh, lidhjesh me botën, vend bisedash dhe argëtimesh. Pa Kafen e Madhe, Shkodra në fillim të shekullit ndoshta nuk do të mbetej gjatë në kujtesën e të huajve dhe nuk do të konsiderohej si qyteti më grishës i Ballkanit. Austriakët madje në 1914-ën, pasi u larguan nga Shkodra, foton me Kafen e Madhe shtypën në kartolina, imazhet e së cilës u dërgonin miqve si kujtim nga Shqipëria. Kafja e Madhe ishte një barrierë psikologjike ku nuk mund të hynte kushdo. Ishte një vend ku e gjenin veten muzikantët, intelektualët, shkrimtarët, pjesa po themi borgjezia e re që po lindte në Shkodër, po dhe aristokracia e vjetër e cila po humbiste teren në qytet. U desh viti 1997, që ajo për tiparet e veçanta tipologjike dhe morfologjike të shpalli monument kulture i kategorisë së parë. Por për ironinë të fatit, ky status i dhën në vend që të shënonte një kthesë, ndodhi e kundërta dhe vitet e mëvonshme sollën degradimin e saj, gati deri në rrënim. Pronarët familja Luka, me shumë trashëgimtar, nuk kishin mundësi ta restauronin dhe pas shumë peripecive, ajo doli në shitje duke i kaluar një biznesmeni të njohur në qytetin e Shkodrës. Zëvendës ministri i kulturës Zef Çuni tregon se qeveria i ka ndezur dritën e jeshile projektit të paraqitur dhe shumë shpejt do të nisin punimet për rikthimin e identitet. Këtë gjë është gati për të filluar punën, për fatin e mirë se tash i ka një pronar të vetëm dhe pritet vetëm zbardhja lehtë nga ana e Bashkisë Shkodrës, që qytetërisht nuk e di pse nuk është zbardhur deri tani. Por besoj mbrenda këtij muaji, nëse zbardhet lehtë, do të fillonte puna. Si një arkitekt dhe qytetar i Shkodrës që prej vitesh e njeh historinë e Kafes së Madhe, zëvendës ministri kulturës e kujton kështu këtë vend takimi elitash. Kjo rrun rëndësinë sepse në këtë vend ishte grumullimi i gjithë njerëzve të artit, kulturës, dijes, po dhe qytetarëve thjesht të Shkodrës, dhe këtu faktikisht janë bërë biseda, debate, këtu në këtë zonë ku flasim ne, kanë qenë shoqëria Vllaznia, shoqëria Bashkimi dhe gjitha shoqërit patriotike dhe kulturore të Shkodrës, po dhe të Shqipërisë për kohën. Kështu që në këtë aspekt ajo ka rëndësi historike. Çuni beson se lavdia e dikurshme do t'i kthehet, pasi edhe projekti i ri restaurimit është ambicioz dhe në të njëjtën kohë ruan ato vlera që godina ka pasur prej projektimit që i bëri arkitekti i njohur Kolit Romeno. Nuk është vetëm fasada, është edhe interieri, sepse ka edhe një lloj arkitekture të arkadet të mbrana interierit, por e njëkohësisht edhe dhomat e hotelit, domethënë do të rrinë pak a shumë të njëjtën karakteristik. Por përsa i përket fasadës, padyshim që këtu do të bëhet një kujdes shumë më i madh, sepse ka një ornamentik më të pasur, ka edhe një skulptur që është figura, faktikisht është fytyra e vetë Kolit Romenës, po është perëndia e verave Baku, e cila do të restaurohet pa tjetër me specialistët e monumenteve të kulturës që kemi ne këtu. Por ndërsa drita e shile rekonstruksionit është ndezur, ditët e fundit, Kafja e Madhe shërbeu si objekt debatesh mes kryeministrit Edi Rama dhe kryebashkiakes Voltana Ademi. Në një status në rrjetet sociale, kreu i qeverisë shkruan: "Ka 7 muaj që qeveria ka miratuar projektin që rilind Kafen e Madhe të Shkodrës. Dikush ta pyes kryebashkiaken pse nuk lejon nisjen e punimeve."E di që ka një konfuzion për e quaj unë nga në Bashkisë Shkodrës, ka arru projekti, s'ka arru projekti. Doja ti bërja edhe një thirje
pushtetit lokal që të gjendet pranë investitorit në këto momente që janë shumë të rëndësishme për qytetin e Shkodrës, nuk është puna e fatit investitorit i cili hallet e veta i ka zgjidhur, në mënyrë që Shkodrës të kthehet ky xhevajir që mungon, kjo diadem po themi që mungon në kurorën e qytetit. Kafja e madhe e Shkodrës ka një stil interial me nota të forta baroke. Ajo kishte hapësirë të madhe për kohën, ishte e thisme dhe luksoze. Interieri ka qenë me pasqyra. Ka pasur një seri tavolinash, një bilardo në një vend anësor dhe pjesa tjetër ka qenë një bar i madh. Kanti i dytë shërbente si hotel nga më modernët e kohës, ku nuk mungonin telefonat, vaskat dhe shumë elemente tjerë që për Shqipërinë nuk njiheshin. Sot aty nuk ka më asgjë, por i vetmi kujtim janë disa foto dhe filmime të vjetra që do shërbejnë si relike për kohën, ndërsa kafja e madhe do të fillojë të ringrihet, jo nga themelet, por nga hapat e parë të një tjetër kohe që do të tentojë të ndërthurë të shkuarën me të tashmen. E gjendur në zonën muzeale të qytetit, në një kompleks ndërtimesh unike, ajo mbetet një thesar për Shkodrën dhe shkodranët.